kam argumentuar mos pranimin e mocionit për zhvillimin e debatit kërkuar pasi nuk është në përputhje me parashikimet e rregullores. Pasi synimi i mocionit është realizimi një debati i cili është brenda rolit monitorues të kuvendit dhe për çështje që janë të fushës së përgjegjësisë kushtetuese të Këshillit të Ministrave. Në cilën pjesë të rregullores e keni lexuar që mocionet me debat do duhet bëhen vetëm për veprimtari të Këshillit të Ministrave? Am thoni dot ju, zonja kryetare, që merrni përsipër të bëni zonjën ushtare, që në cilën veprimtari të Këshillit të Ministrave është lufta në Ukrainë? Ti nuk je konsultuar dhe ke marrë vetë vendimin. Është një rast vërtet i paprecedent ku kryetaria e kuvendit në shkelje të rregullores për t'i treguar kryeministrit që unë nuk lejoj që të flitet për ty dhe për gjuhën tënde linçuese ndaj gazetarëve dhe për dhunën tënde verbale ndaj gazetarëve, shkel rregulloret. Dhe nuk mund të dilni ju të flisni për të drejtat e grave kur jeni e para që vazhdoni fyeni pa ndërprerje. Dhe të gjithë kolegët që kam në krahun tim të majt, le të vijojnë të më flasin mua për turpin. Ju kanë vënë një pozitë shumë qesharake dhe mua vjen keq. Dhe nuk është sulm ndaj femrës, por është ndaj kryetares kuvendit që ka marrë përsipër të shkeli kushtetutën, të shkeli rregulloren, të shkeli të drejtat e opozitës.